Drejtori i forcave operacionale është kapur së fundmi përfshirë në korrupsion dhe trafik droge. Pak javë më parë u ndalua një nga oficerët e kësaj strukture, Hamzat Demushi. Pas hetimeve rezultoi se Demushi ishte i dërguar, i mandatuar në këtë tregti droge nga shefi i tij, pikërisht nga drejtori Alban Ahmetaj. Ne nxisim prokurinë të hetoj të mos nikohet nga presionet e Tahirit dhe Didit, pasi ky person është i afërt me ta. Kjo do të thotë se banda më e rrezikshme e drogës është në radhët kryesore të policisë shtetit.